Një histori prekse vjen nga Britania e Madhe. Kjo histori po tërheq vëmendjen në rrjetet sociale. Një e re luftoi 2 herë me leuçemin, por ajo beson se macja e saj e kuptoi sëmundjen përpara mjekëve. Sjellja e pazakontë e macës së saj u bë jashtëzakonisht e çuditshme përpara se ajo të diagnostikohej me kancer nga doktorët. Po çfarë ndodhi e tregon vetë ajo? Një vajzë e re, 20 vjeçe e quajtur Sophie Hilgers nga Hampshire u diagnostikua për herë të parë me leuçemi. Në moshën 15 vjeçare, ajo vuante prej disa muajsh nga disa simptoma të pashpjegueshme, si dhimbje në këmbë, temperaturë e lartë, lodhje e paparë dhe rrahje të shpejta të zemrës. Në atë kohë, ajo thoshte se sjellja e macës së saj, të quajtur Arthur, ishte një shenjë paralajmëruese për të. Familja e saj e adoptoi atë macë në 2017, por Sophie tregon se macja zakonisht ishte një macë e qetë dhe nuk parekushtonte rëndësi familjarëve në atë shtëpi ku ishte. Por sjellja e saj ndryshoi në fillim të vitit 2021. Maçoku i saj i dashur u bë shumë i lidhur me të dhe nuk e linte kurrë vetëm Sofin. Kudo që ajo shkonte, ai e ndiqte dhe kjo nuk i dukej diçka normale. Duke e ditur karakterin e tij të ftohtë, kjo ishte diçka e pazakontë. Sofia e vizitoi disa herë mjekun e familjes, por mjekët nuk e kuptonin se çfarë ajo mund të kishte dhe simptomat e saj. Kështu gjendja e saj u përkeqësua. Dhe siç tregon ajo, në korrik të 2021-shit, ajo u shtrua në spital. Madje kaloi edhe kriza epileptike. Hyri në komë. Dhe mas disa ekzaminimeve, mjekët zbuluan se ajo kishte leuçemi limfoblastike akute. Ajo thotë se u përpoqja të ngrihesha nga shtrati, por pata një dhimbje epileptike. Sophie tha se ndjeva lehtësim, për 2 muaj isha shumë e sëmurë. Shkoja tek mjekët dhe ato nuk e dinin se çfarë kisha. Por macja, që nuk kishte prova shkencore, e diagnostikoi kancerin. Macja e saj Arthur vuri re se kishte diçka që nuk shkonte me vajzën. Për këtë ajo ndryshoi sjellje dhe i qëndronte pranë vajzës. Sophie tregon se kaluan muaj të tërë me kimioterapi, pikërisht ishin 7 muaj. Më pas ajo hyri në remision. Kjo është një fazë në fakt ku shenjat e kancerit zhduken dhe zvoglohen ndjeshëm. Në këtë moment, ajo vuri re se sjellja e macës u kthye në normalitet. Ai vazhdoi të ishte indiferent si më parë dhe nuk tregonte interes më për Sofin, nuk e ndiqte ku ajo shkonte. Por nuk kaluan më shumë se 3 vjet dhe përsëri sjellja e macës ndryshoi. Dhe ishte pikërisht momenti kur doktorët vunë re se kanceri i saj ishte rikthyer. Macja Arthur filloi të sillej në mënyrë të pazakontë, duke u bërë shumë i afërt dhe i dashur me të. Ai mjaullinte, tregonte përkushtim, kujdesje ndaj Sofisë. Ajo tregon se pas trajtimit me imunoterapi, e cila përfundoi pas disa muajsh, ajo u shërua dhe u shpall pa kancer në dhjetor të 2024-s. Edhe pse shkenca nuk ka prova të qarta se macet mund të diagnostikojnë kancerin, disa ekspertë besojnë se ato mund të dallojnë ndryshime që ndodhin tek njeriu
si era e trupit, sjellja, lëvizja apo gjendja emocionale e pronarëve të tyre. Kjo mund të shpjegojë se pse macja ndryshoi sjellje sa herë që ajo përballej me sëmundje. Pavarësisht nëse ishte instinkt apo ishte thjesht një lidhje e veçantë mes tyre, për Sofin, maçoku i saj mbeti miku më besnik që kishte qëndruar pranë në momentet e saj më të vështira në jetë. Po ju, të nderuar miq, a dini ndonjë histori ku macja të ketë patur ndonjë sjellje të veçantë apo të ngjashme me Sofin? Nëse po, lini komentin tuaj dhe mos harroni t'i bëni like videos tonë. Ju falenderojmë për kohën dhe qofshi të shëndetshëm.